Ky emision mbështetet nga Birrapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Perutnina Ptuj. Këtë javë është bërë një muaj nga fillimi i punës së qeverisë Haradinaj. Cilat janë rezultatet e punëve të para, cili është vizioni me çka mund të mburret në 100 e parë dhe si po është punën e kuvendit, çka me dialogun me Serbi dhe çështjet që kanë çuar ndoshta edhe në rrëzimin e qeverisë së mëparshme. Sot për herë të parë në cilësinë e kryeministrit në studion e Rubikon, zoti Ramush Haradinaj. Mirë se erdhët. Mirë u gjeja, Dertik, faleminderit. Dhe i bie mirë se u kthyet në këtë cilësi ju kam pasur në fillimet e Rubikonit para 14 vjeç. Atëherë po flisnim pra në cilësinë e kryeministrit se si Kosova po hyn në fazën e definimit të pavarësisë. Ju me të filluar si kryeministër kësaj radhe, pas 14 vjetësh, keni thënë se deri në përfundim të mandatit tuaj Kosova do të jetë kandidat i BE-s. Është ky një synim juaj real? Faleminderit. Do të thotë Kosova ka një kontratë me BE, me SHAN. Është një kontratë bazike, pra e para që realizohet mes aspirantëve për antarësim BE. Kjo kontratë ka detyra që janë jashtë lehta. 22 prej tyre janë parapa me agendën e reformave evropiane në anglisht, se ndëgjojnë qytetarët shpesh era, është në shkurtesha në anglisht. Ne i realizojmë këto në fatin kohort parapa. Pra, të këtij viti e kemi nxënë vitin. Ndërsa për vitin që vjen, jemi të interesuar me nxjerr më shumë prej MSH-s, pra më shumë veprime qeverise, në mënyrë që me njëherë, pra po flas funit 18-ës, me qenë edhe etapa e diskutimeve për statusin e kandidatit, po që mund të rezulton në 19. Pra kjo është një farë dinamike që e kemi vlerësuar si reale në qeverisje për me mujtë në vritë statusi kandidatit. Po bë, si që thash të hënën një muaj, si e këni parë dinamikën e këtyre ditëve? Po tani prej ditës që kom marrë punën, pra zyrtarisht ashtu, ne kemi identifikuar detyrat bazike, që është incizimi i gjendjes në për sektor, me qëllim edhe të përfundimit programet qeverisës, edhe incizimi i gjendjes në aspektin e ligjeve, pra të obligimeve që dalin për qeverin, për hartimin e ligjeve, pra strategjin legislative për këtë vit, duke u interesu edhe për ligjet që janë detyrat qeverisë edhe nga MSA dhe nga agenda e reformave. Këto dy puni kem kry një javën e parë, njëkohësisht edhe disa veprime që kanë qenë urgjente, sikurse gjendja në energji, e vërtet është se kemi pas një drejtim shumë të rrezikshëm në gjendjen në energji, vërtet i rrezikshëm, pasojat nuk janë sanë krejt, po për fatë rreziku është evitue që ka pas me ndodhë edhe... Shtëpit në shëpitu. Po është problemi i prodhimit. Pra, ne kemi pas një vit pauzë në mihje, është shpenzue qymyri i rezervave të kohrave emergjente, edhe tani është një periudhë e vështirë, sepse përpo që duhet me për me prodhu energji, duhet me ose me pas sasit caktu me rezervë. Edhe kjo është një dinamike vështirë, edhe e kemi përcjell këtë, jemi interesuar direkt për gjendjen SHDC, edhe ky interesim është në proces, po do ta jep një epilog shpejti. Kishte edhe në SHDC sa po filluat ju edhe disa vdekje që u shkaktuan, u tha se ishte pasojë e një kazi që nuk ishte adekuat. Nuk u reagua, ende asgjë, nuk kemi shkarkime, nuk kemi ndërmarrje masash. Në fakt, bordi është i shkarkum, bordi i QKUK-s, i tëri, është emëru një bordi i ri, njëkohësisht janë ha procedura penale, e dim që është një rast në procedurë, tani mos komentoj për te, edhe parashia është që e qartë, besoj të gjithë. Një parashi që dëshiroj me që së shpejti, edhe për këto është ministri zoti Urani Ismaili në temë, po ata që duhen me konfirmu është ditën kur lista e banave esenciale. Dojmë e ngjit në hyrje dikun
të madhe, posteri kryesor me gjeneralisht. Ka se një problemi përhershëm. Edhe dojmë me pru ditën kur nuk guxon dikush nga cila do njësi spitalora, a cili do nivel qoftë me i thonë qytetarit që blej banat në qytet, tasaj liste. Kur do të ndodhë kjo? Nuk po e precizoj datën, po jemi duke punu që kur thojmë këtë ditë e tutje, atëherë ose unë du të me shku në shpe, ose ajet jenë fund, po dikush për i nesh du të me dhonë llogari. Por do të ndodhë shpejt brenda një shëndetësit, brenda vitit? Po, jo, nuk po flasim për mujë për këte, po flasim jemi në kohë, i kam bo disa, si me thonë, incizime, probleme pëse është gjendja kështu, po shkojmë aty. Një temë tjetër që kemi fokusim edhe që është duke ndodhë është situata e prodhusve në vend. Pra, me qka bëda faqonë ata, pse produktet mu i vinë për jashtë largë, me kostë më atur që të na, kur djetë që fuqia punëtore o ma e lirë të nesë të tjerë, pra ka pas plot veprime edhe ka dhe tjera. Çka do të bëhet konkretisht për prodhuesit? Po, tani, për shembull, ajo që është e para, ndoshta është janë krejtë ato procedurat administrative që shpesh i ashtëshojnë jetën, është taksat, që ka taksat që janë çuditshme, që shikon ai vend tjetër, mbi prodhimet e vendit, janë lehtësinat doganore edhe që lehtësinat tjera që ja mundësojnë atyre prodhimin, edhe është landa e parë. Pra landa e parë, maqinerit, ka pas këtu defekte në proces, jemi ofru të ata, është edhe problemi, jo problem, po është interes që edhe një besim në ato produktet venit, shumica e cilave kualitetin e kanë nëse jo të barabart me ato që i marim prej largë, edhe matë mirë në ashtë të caktume, edhe pra jemi fokusu në këte, por po fokusohem krejtësisht në temat ekonomike, i kom taku taksa pagust, matmaj, kom taku odat ekonomike të vendore, po dhe tjera, pra edhe për shembull edhe në ekonomike amerikane, gjermane, jemi duke punu që sa i përket të bërit biznes në vend, të kemi një ofertë që është ma e mirë se vendeve në rajon. Ne i kem disa vështirësi, po jemi duke punu në te. Ka plot tema si rasti i Trepçës, Trepça nuk është më kompani ligjore, se prej që është nxjerrë ligji, ekzistenca e mahershme e Trepçës, Trepça nuk ekziston, nëse flasim kështu, s'kan gjirologari, nuk ekzistohet në realisht. Tani ne po e rikthejmë Trepçën si kompani në bazë ligjit, kem fillu tana procedurat që lypen, që për fat jenë parapame me marrë kohë, se hapja e konkurseve, bordi mbikëqyrës, bordi menaxherial, që me mujtë pastaj me bo plan biznesi, si me vepru. Këtë plan ka pasur një ide të qartë që ka paraqitur zoti Bezet Pacolli, që sot është partner juaj severitar dhe ka shumicën e ministrive që kanë bërë me zhvillimin ekonomik. Do të merret parasysh plani i tij apo do të shkohet sipas ligjit të aprovuar në kuvend? Idet janë të mirësearne, pra nuk ka kufizime si duhet me ndodhë Trepça, mirë po duhet me shku në vlerësim të mundësive. Për shembull, detyra pa që na del ne është me aftësu Trepçën në atë që është. Pra Trepça sot për sot nuk është kompani edhe s'muj ofrohet në partneritet kërkuj. As ndaj publikut s'muj i shlyn, as obligimet, as përgjithësit që ka, pra as ndaj nesh. Ishte edhe rasti me Kekun, për shembull Keku, ishte duke mi jo ligjërisht, sepse distanca e 250 metra ishte i kalu, bordi nuk ish mujt me ilshu licencë, dhe të gjitha këto që i bo me shipitu dhe me këto kanë rezultu me mundësin që qeveria vetë me marrë vendim, që mi aprovu licencën, që bordi pastaj me mujt me ilshu licencën Kekut, pa kanë qenë disa situatat çuditshme, që jem detyru me njerë. Ndërsa, kur është e aftë si partner biznesi Trepça, atëherë i shqyrtojmë këtë të ide. Edhe shiqoni është një opcion është në kur po flasim çfarë kohë optimale? Shiqoni deri në fund vitit e aftësojmë Trepçën. Në total është e aftë. Deri në fund këtij viti. Po, është e aftë Trepça. Me hyn çfarë do obligimi që e vlerëson si kompani. Edhe po vetëm një gjë, do me shku pak me kujdes, mos me shku në ato situatat sikur se ishte rasti Brezovizës, një plan shumë makro, pastaj me rezultu me kur gjë. Pra, në fillim dojmë e aftësu Trepçën, le tjetë e menaxhueshme, le të krijon situatë profitabile për vete, tjetë partner, pra të mbulon të pakten funksionet e veta, në mënyrë që kur tifton cilin do investitor ose kur diskuton çfarë do propozimi
për një palë, për një investitor të jashtëm, të kemi një gjendje të qartë kush jem ne. Nuk ka barjera ligjore. Edhe barjera ligjore dhe kapacitet veprus. Pra imagjinoni nëse vjen një partner dhe gjon një situatë pa definume, jo funksionale, atër vlefta e jone dhe e asheteve tona është zero. Me qëfim në këto tema, pra e përmendet është edhe Brezovica, që ka kaluar ligji për investimet kapitale, po ashtu edhe çështja e Kosovës re, që qeveria ka kaluar në thonte se është gati përfundohet, por ka mbetur në një status që tash për tash nuk i dihet se si do të shkojë. Brezovica ka dështu, është dështim. Nuk ekziston po si do të veprohet me plani për tim investim. Projekti para kështu i dështu, nuk ekziston më. Si do të procedohet? Tani duhet me pa në një projekt ma të kapacitetit që mujmë ne, për shembull, një partneritet mes komunës, mes investitorit, mes qeverisë nacionale, pra me gjetë një formulë, ndoshta për pjesë-pjesë, se ai makro nuk ekziston më, pra është i ram. Nëse paraqitet një investitor serioz me kapacitet as madh, ne prap mujmë reaktivizu një ofertë tillë, po tani për tani ajo ka ra. A keni në nxit qeveritare që brenda mandatit tuaj të fillojnë investimet në Brezovic? Tash është një situatë shumë e ndihshme. Nëse dëshirojmë me investu në Brezovic, do të kemi një ofertë definuar, çka i ofrojmë, ku dhe si. Tash do të më përgatit një ofertë që dallon nga ajo paraprake. Ajo ka qenë makro vërtet e mirë, po të kesh ndohë, por nuk u realizu. Tani du të me gjetë nështë me etapa, fillimisht me pas një investitor për ski liftet atje, edhe këtë ato pjesë funksionale, të paktin me funksionalizu, pastaj me vazhdu me një investitor për kapacitete hoteliere e tjera, pra me gjetë një kombinim që është e pamujshme, edhe është zërë me gjetë një investitor të madhë, që kish mujt me shti, sikur rasti ma hershëm, asë shumë pare. Po, dinamika ka me ndohë, më vje këtë që për këtë vit, pra për këtë dimër, nuk ke mundësi me aktivizu një operacion ashtë madhë, po shka ishim kontë interesu në pak të në funksionalizimin e ski liftit, aspektin funksional të qendrës turistike tash, ndërsa me mujt me shfrytëzu dinamikën kohore që të pak të ndej vitin tjetër ose prej pranverës me mujt me ndodhë investim. Tash Brezovic është edhe problemi që ajo vazhdon të administrohet në një farforme nga institucioni që jep llogari Serbisë. Në fakt, komuna është se kom pas bised me zotin Bratislav Nikolic dhe me kolegat tje, janë të interesu me një herë me hy një partneritet komun, investori privat, qeveria nacionale, pra kanë shprega dishmeri, me një herë me hy një obligim, ata në fakt e kanë pas aprovu edhe që projektin e madhë, që dështoj jo për fajnë e tyre, në fakt të kemë dështu ne në planifikim, që i kemi dhona shumë, i kemi besu një projekti ashtë madhe, i cili nuk dul me qenë i tillë, tani do të fillojmë në diçka reale. Te çështja e Kosovës re, kemi ndonjë përparim? Tash këto deshte me thonë dallan. Kosova re është në proces. Ekziston mundësia reale që deri në fund vitit kontrata komerciale më përmbyll me investitorin që është Kontur Global, por që është një investim ose një bashkësmarrje në investim e institucioneve relevante botërore, pra garancie Banka Botërore, Banka Evropiane për zhvillim dhe rindërtim, qeveria Kosovës nuk e investon pare, qeveria Kosovës investon në një minjerë. Po minjera është ashet i nevojshëm për ne gjithsesi, për shkak se në periudha kohore caktuar ne zhvendosim minjerat. Domthon konsumohet një ana fillon tjetra kështu më radh, deri tani janë konsumuar dy, ku marrim çmyr tani është e treta, pra pason e katërta. Është një kontratë jo e lehtë, për shkak se njëri nga që ka mundur ta marrë Kosova. Lëvizjave të vendosje ka thënë se nëse sjellet në kuvend, ata do të reagojnë ashpër, ka si ndër 2-3 çështje që i kanë përmendur në fjalën pas si keni marrë mandatin. Ata besoj nuk i kanë këtë informatat edhe për ata ajo mund ndodh. Pra nuk e dinë sakt se për çka fjala. Është në momentin e parë kohor ne do të informojmë publikun se për çka fjala. Nuk besoj që ka bazë të këtill për këtë temë. Pse? E para është investim krejtësisht i jashtëm. I jashtëm investimi. Fa asnjë qend Kosova nuk e jep në këtë investim. Norma e kthimit sipas tyre është e lartë, do të kushtoj Kosovës me rritje çmimit të energjisë elektrike. Kine parasysh 1 miliard e pak euro për një investim në energji, një teknologji më të re, do të thonë 42 është koeficienti më i lartë i pastërtisë. Ne e kemi mbi 40, nuk bjen nën 40. E mrin 42, por nuk është nën 40. Me pas një investim të atill në Kosovë,
edhe mos me u bazu në ashtë në ton jetën non, ne kursejm shumë pare, po edhe shumë shkan nga jeta jonë e shëndeti jonë. Pra, sot nga mënyra që na e konservojmë gjendjen, ne jemi duke shkatru vetën. Ju po thoni se mund të kushtoj më tepër, por kursejmë në shëndetësi, kursejmë në çështje tjera. E kthimit për njërin nga investitorët, jo për gjithë. Ta zonë, banka Evropiane për indetim, ajo shkon 15 vjetë. Garancionet që banka vëtrore shkojnë 15 vjetë. Njërin nga investitorët privat kërkon kthimin në afat më të shkurtkohor dhe ajo është negocimende norma. Kostoja e energjisë, nëse ndodh rritja, ekzistojnë formulat qoftë nga tantimi, pra nga shitja e çmyrit, qoftë nga formula tjera ku investon publiku, në këtë rast, për me normalizu ose me garantu një çmim të caktuar për tregun e vetë. Mirë, po dalja kundër investimit, mos harroni, kemi vetëm edhe dikun 2 muaj kohë kur muj me e marrë këtë investim. Ndryshe, EBRD-ja edhe të gjithë investitorët tjerë, ata që mlojnë me pare këto investime, e kanë hekë për strategjisë çmyri, nuk investojnë më në çmyr. Kanë lënë vetëm Kosovën tash për tash. Është përjashtim për ne në këtë rast, por nuk është i pakufi. Ata e kanë bërë për vete, jo veç për ne, nuk ekziston më financim për çmyr. Pra kemi si me hon momentin e mram me nxonë këtë investime. Dhe unë besoj që edhe në lëvizjet e vendosit, po gjithkund në Kosovë, kur i din këtë vërtetat, gjykimi nuk është i vështirë. Është mira kësë për Kosovën. Dhe ju një optimist, brenda 2 muajsh? Ne do të me punu intensivisht, me përmbyllte. Edhe kjo nuk është pare vetëm që e japim. Për shumë, në kemë ka ndërtojmë autorrugën, se janë në ku për çmim të autorrugës në kalumë njerëz. Nuk është shtu, pra ne s'postim as një cent Kosovës, mos harroni. Ne po marrim një investim. Ne nuk e paguajmë me pare tonat këtë investim, paguhet me produkt. Produkti e këthen investimin, rryma kur shitet, kine parasysh. Është formullë bukur serioze e një investimit jashtëm, edhe është ndërlajmet më të mira, investive që ka marrë nëjherë Kosova. Pra, janë mija punëtorë që ka me u aktivizu më njerë me punu, janë mija punëtorë edhe kompanit venit që aktivizohen për minjerë, edhe është krejt një qarkullim e ri që ndodhë. Pra, vetëm nëse flasim taksat që merë Kosova, për kohën kur janë nisë dhe isa kryet, pra, publiku në këtë situatë është fitus. Çështja e çmimit, është çështja jona, e venit, çfarë masa shmarim për çfarë çmimi. Por ju garantoni se nuk do të jetë çmimi, nuk do të pësoj rritjet ndjeshme që do të ndikojnë xhepat e qytetarëve. Duhet vendimi përbashkët i yni, e kuptoni për çmim. Pra, ndahet nga ky operacion. Sa i përket çmimit, ne si Kosovë vendosim. Çfarë çmimi do me lënë në tregun tonë. Pra, ka plot opsione, qështi e kontrolon çmimin, edhe vendos ty tarifen, për shembull, nëse do parlamenti, në këta grupet parlamentare, vendosin një normë, si me rregullu çështjen e çmimit. Por është për shembull, kundërshtimi rritja e çmimit, edhe unë e merr pres, edhe jam për me gjithë në njëherë formulën, si mos me e ngarku qytetarin tonë. A kundërshtimi investitorit ose investimit është gabim në këtë rast. Vendimi i parë në mbledhjen e parë të qeverisë ishte shkarkimi i komisionit vjetër për demarkacionin, emërimi i zotit Bullishi, i cili ka qenë kundërshtar i këtij versioni për të formuar komisionin e ri. Mori një kohë derisa u formua, ende nuk po shohim u bën një muaj ndonjë veprim konkret. Pse ky vendim i pari dhe pse ende s'kemi një qartësi? Me fitu në kohë, kemi humbur shumë kohë me këtë temë. 2 vjet në rrin demarkacioni edhe liberalizimi i vizave peshull. Opcionet për mu kanë qenë me vazhdu me elon ashtu, edhe kush i bën 2/3 ata që e përkrahin atë version, kur t'i kanë me na mujt në parlament, bazu edhe në kundërshtimet që do të pasonin prej nesh, për aty në që janë kundër, në këtë ashtu jam kundër këtij versioni, edhe kam qenë, ose opcioni me i hap rrugë kësaj pune, me gjetë vërtetën. Shkarkimi i komisionit parë ka ndodhur, formimi i komisionit dytë. Është thënë se s'ka pas nevojë të shkarkohet, me s'ka kryer misionin e tyre. S'ka pas nevojë. Madje edhe ministri juaj, zoti Abelar Tahiri, ka thënë ai ka qenë një komision pa mandat. Shiqo, ky është një debat i hapur, çka është më e drejtë në këtë rast. Mirë po, vlerësimi edhe i shumicës prej neve që kemë votuar edhe shkarkimin e komisionit parë dhe formimin e dytit, është që duhet mu gjetë e vërteta. Pra mu gjetë gjendja faktike në gabimet që ka ndodhur në shënimin e kufirit. Pse kemi vonesën
Pra zoti Bollisi dhe shumica atyre që kanë hyrë aty. Nuk është vonesë, beshani. Jo, po dua të them që ata kanë folur me një siguri thuaja absolute se qëndron ashtu si qëndron. Se po marr kaq shumë kohë. Është gjendja kështu. Marrëveshjen mes dy shteteve në shkruar. E ratifikuam nga pala tjetër. Një komision i venit, një version, një komision ndërkombëtar e ka konfirmuar. Na nëse dojmë gjetë vërtetën, s'guxojmë bëj gare. Na kemi përballë një bjeshk që duhet me e kalu. Pra ju po kërkoni të vërtetën, s'po kërkoni me ngulm që t'jetë një verzion i caktuar. E di cila është e vërteta. Pra të vërtet që beson Bulliqi, që Zenolla Garuda, Florini, që besojnë gjithë ata, edhe që besojnë gjithë në Kosovë, që e dim ku është kufini, unë e di që është në kullë zhlepit edhe në qafë qakurit edhe në përmajat larta, mirë po nuk është kjo veç me po improvizim. Nuk është vetëm çështje besimi, duhet të vërtetohet. Po pikërisht pra ta ekziston komisioni, po edhe komisioni s'mund të marrë me diçka të improvizume. Se pastaj del që krejt kjo histori është improvizim. Komisioni duhet me marrë kohë, as sa i vynë. Po besoj që nuk është në pakufi kjo kohë, unë nuk i jaf aty në afat, me thonë bjema dhe i këtë ditë. Se nëse thëmë ashtu... Këni dhënë afate tjera, këni thëmë brenda 11 ditësh, nga fillimi punës tuaj, do të zgjidhet kjo çështje, si dhe do të kemi liberalizim viza. Në këtë studio para 3 muajsh. Veç mos harani, jemi në atë proces, në atë dinamik. Nuk e thëmë pa jeri këta, jemi në atë dinamik. Mirë po. Për cilat? Për liberalizimin dhe për... Edhe për ushtrinë e Kosovës. Ma në mend, jemi në atë dinamik. Brenda 90 ditësh. Shiqa, unë ju kom thënë në parlament. Nëse ka vonesa, ju kërkoj falje për mos mbajtje premtimit. Po. Një vështirësi ka ardhur nga vonesa në ndërtim të institucioneve. 2 muaj, 3 sa ka zgjat pritja deri atje, e ka ricikluar situatën pak. Edhe keni qenë korrekt, keni thënë filloni të numëroni nga dita kur filloi puna. Edhe jem duke numëruar, edhe i kemi edhe do ditë, e shohim çka po ndodh deri atje. Rreth 60 janë shumë. Shqyr që janë. Po çka është të ndodh është edhe më pari unë jam i respektoj shumë ta që kanë marrë këtë përgjegjësi. Ka pasur të tillë që kanë refuzuar të jenë pjesë e komisionit. Shiqa, unë negocimin nuk e kam bë personal, me kërgan. Kush don me marrë materinë, kush ka guxim qytetar, politik profesional. Unë kjo nuk është tim fort e vogël ashtu. Edhe unë këta vërtet i respektoj pse e kanë marrë këtë përgjegjësi, edhe i falenderoj shumë. Kosova i falenderon, jo veç unë, gjithkush që e don të vërtetën. Kur kemi këtë vërtet, pastaj shohim si veprojmë. Sërxhan Darmanović, ministri i jashtëm i Malit Zi, në takim me homologun tonë, pra tha demarkacioni me Kosovën për Malin e Zi është çështje përfunduar. E u përsërit nga kryeministri aktual i Malit Zi, i cili tha se nuk jemi të gatshëm ta lëvizim as 1 centimetër. E dyta, SBA-ja, e rëshoj me njerë deklaratën e cila pastaj bëri bujë edhe me reagimin tuaj, Shtetet e Bashkuara mbështesin marrëveshjen për demarkimin e kufirit të arritur mes qeverive të Kosovës dhe Malit Zi në vitin 2015. Pra thonë, e caktojnë cila është e marrëveshje, e cila rezultoi me mos humbje të territorit nga cili do nga këto 2 shtete. Presim që kjo çështje të ketë shpejt një zgjidhje e cila ruan marrëdhënien shumë pozitive dhe konstruktive mes këtyre 2 shteteve. Ka qenë shqip e përkthyer nga ata, nuk e kanë husur përkthimin gazetarët. Shiqa, nuk du me u këthy në diskutimin tim me gazetarët, mirë fa nuk është që unë si lexoj këto sakt, çka thojnë, deklarimet e mia, të asaj kohë dhe shkarkimi i komisionit, nuk janë komentuar as nga ambasada, as nga dikush tjetër. Janë vendime sovranit një qeverie, edhe futja në kontekst e këtyre veprime me një deklarat të ma hershme, të ma vonshme, është natyrë tjetër. Edhe unë prej me ju thëmë edhe gazetarëve dhe kolegëve, nëse dojmë na me spinovat diçka, po nuk jam qaqi pa fokusu në tem, sa mes me e kuptu që është një dalim. Por ju thatë, vendimi i qeverisë që thosni ju është njëri, e keni shkarkuar komisioni, pretendoni se kufiri si ka pika caktuara. Qëndrimi i një qeverie tjetër që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, aleati me ma thotë, asgjë s'keni gabuar herën e parë, vazhdoni. 3 sene jenë njëjtën kohë. Qeveria Amerikës, qeveria Malit Zi, edhe kontesti me gazetarin, diskutimi. Nëse dënën kanje, mu i thonë 3 herë smëri. Sa i përket gazetarit, ka pas dalje për kontekstit, ma e men. Nuk e thamë pa hiri, e marim incizimin, e qeshim, to e bojmë një juri,
edhe ka me fa që ka pas dalje fi kontekstit. Se tjetër është pyetja, tjetër është kur e ndërlidh. Vetëm ju përzizit për shumicën e gazetarëve. Unë i kërkova falje edhe ati gazetari ose asaj edhe shumë kuj. Mirë po ka pas dalje fi kontekstit, edhe etika e gazetarisë nështë është mirë, do të mi obligu si mu etika jeme që më obligone për shumë publiko, mirë edhe gazetarët me e kuptu që e kanë kritikuat se e përgjithsuat, ta duhet gazetarët shkojnë në shkollë të mësojnë anglisht. Më falni, po kaloj të Mali Zi. Mali Zi, vërtit i ka kry punë të veta, shumë pastër, ka një marrëveshje me Kosovën, e ka nënshkru, e ka ratifiku. As një dilemë se kam që ka thonë as ministri jashtëm, as kryeministri i Mali Zi. For ka një dalim. Marrëveshja nuk quhet e mbyllur mes dy palëve, derisa tjetri se ka kry. Pra kine farashysh. Sa i përket Mali Zi, po, vërtit e kanë kry. Kosova se ka kry. Edhe ekziston mundësia, krejt kjo marrëveshje me ranë xherra. Edhe ata e din. Por edhe ne jemi të interesuar të kemi marrëveshje. Prit një sekond. Ju thatë ka thonë ai këtë. Unë po ju thonë po, sa i përket atyne e kanë kry. Amo nëse s'ka marrëveshje dy palë, që nuk ekziston, pra kjo kthehet nul, kjo marrëveshje, edhe mos e harroni këtë fakt. Ai mirë që po thotë që i ka kryer punën, se gjysa e kontratës, kontrata është për dy palë, dy përfaqësues tonë të kanë nënshkruar, dy parlamentet do të më thonë fjalën e vet. Nëse nuk e thot i Kosovës, bjen xherra, atë këta e din gjithkush. Edhe në Kosovë. Po nesërisht duhet të hyjmë në një proces tjetër për të zgjedhur një zgjidhje. Ai po të kam kryer, unë po të kallzoj që s'është e kryme, se nuk e ka votu parlamenti i vendit tjetër. Nuk është kjo me imponim, mos harroni është marrëveshje mes dy shteteve. Nëse ky parlament se ratifikon, Mali Zi mund të thotë për ditë e kam kryer, po ços vlen ajo që ka kryer Mali Zi. Si do ta tejkalojmë me Malin e Zi me këtë qendrim? Shpresoj që e pastruam që do të parë, nuk është e kryme, derisa se ratifikon ky parlament. Kjo ka se pas, derisa se kemi miratuar ne, nuk është kryer. Për shtetarët, për analistat, për këtë që po intereson kjo temë. Amerika, veç një detaj. Unë kam pas biseda të vazhdueshme me profesorët e departamentit shtetit në shumë nivele. Ata kanë insistuar çdo herë që nuk është insistimi i tyre vija ku bjen. A bjen qafë qakorit, anë kuqis poshtë. A bjen ku zhlepit, anë savinovod. Ata, edhe kjo do me thonë shumë, mos harani, e kom burimore, nuk e kom ansore. Ajo që po kërkojnë be juve, ka thonë, ju vullnetarisht keni bojë marrëveshje zbatone. Unë i këmën po, na vullnetarisht. Ata po thonë edhe se nuk kemi humbur territor, si s'po thonë. Në bazë që tyne që i ka që umurat me e, këto që ashtu i bjen, se dy komisionën, të thash ma ere, dy komisionën, një vendor, një ndërkombëtar, institucionet e vend po s'kem hu. Po ka ndryshu pak. Kryetari i ri i qeverisë po nuk po menoj këtë që ashtu. Se diçka ka ndodhur në të kaluarën, edhe po e lexon urimin e sekretarit Tjersan. Mas pari faleminderit që më ka uru, se më ka uru ai, më ka uru kryeministja e Anglisë, në fillim më herë kancelarja e Gjermanisë. Edhe është e pritshme, janë vende mike aleate të Kosovës. Shqyr që janë, shqyr që i kem. Uruar gjithë kryeministët. Amo kanë bërë një urim serioz edhe shifni çështjen e demarkacionit. Në pjesën e demarkacionit, thotë emrama është në listën e temave, thot and to resolve, mi zgjidh, question, pyetjen, e kufirit dhe Mali Zi, bodës të Montenegro. Mos harroni dhe i dhe me thonë ratifikohet që ta. Nuk është bashkë se bojnë dallimin ata, kur ta shkruani copë letër. Vetëm është nivel më i lartë që ndoshta nuk do të lëshohet në çështje teknike. Ja lë ambasadorit që është përfaqësues direkt i tij dhe i shtetit. Nëse është niveli më i lartë, ai po frikoj ka ose paska i ma problem me të kallëzuar çka mënon, po dashka më thonë ti jo te amerikan jo. Ai ta thot shumë. Ju po thoni se nëse thot niveli më i lartë, atëherë do të vlej. Jo, kjo smerret parasysh këtu. Ajo është mbi krejt tjerë departament shtetit. Edhe letra është zyrtare, edhe teksti është zyrtar, edhe thot to resolve the question of border with Montenegro. Ju e kuptoni që Amerika s'po kërkon që verzioni i MES ratifikohet, po kërkon vetëm zgjidhjen. Interpretimi juaj. Vesh një shembull thamone. Unë këtë çto ja u shpjegoj çush janë. E çka kuptoj unë, po ju tregoj çka kuptoj unë. Kur ta di të vërtetën, kur ti kom faktet, unë ulna mas pari me partnerët e mi të koalicionit. Ulna me partitë politike në parlament. Diskutojmë si po e trajtojmë këtë temë, me këto gjetura, pra ç'kjo është. Pastaj unë ulna edhe me Malin e Zi, i thonë shiçani. Këta kemë realitetin, që po vlerësoni dhe ju, ma që është dy palqe, çfarë rrugë me ndjek. Do të kërkoni të shkoni në Malin e Zi, të keni vizitë zyrtare? Po shiqo, nuk është problemi ja kërkojone, po kur kemi fakte, përfaqësuesi i Kosovës, mund t'jetë komisioni, mund t'jetë ministri, mund t'jetë tjetri,
Ka me ju tregu atyne për gjendjen që ka ndodhur. Sa shkuat ju me zëvendës kryeministrin dhe ministrin e jashtëm Malzi? Keni thënë një ndër detyrat e para do të shkonin në Malzi për të folur për çështjen e demarkacionit. Po ndër detyrat e para, po s'muj me shku veç muan. Unë s'të vëdu me shku në Malzi pa i pas gjendjen faktike ku jam. Nuk shkoj kërkun. Për këtë temë, s'dal për i zyre shteme pa e pas të gjetrat e komisionit. Kur i kam, ti që është në tavolin ty, si palë, po flasë Mali Gji, Amerikanëve, Gjermanëve, Europianë, i thëmë kështu është gjendja. Urnani. Dhe po thoni gjithë shka edhe 2 muaj që i bie 3 muaj nga fati që e keni dhe një do dijet të zgjedhjet të... Nuk muaj me folë me ditë bashkë preqez, se mund tjetë edhe 2 javë, mund tjetë edhe 3 javë, nuk ka lidhje kjo fort. Tani në qëtë moment kër po flasim, se ma mirë me dalë në rrenë për në afatin në auditor, që sa e vërteta me dalë në rrenë. Pra, unë e këmë javlon ty në kohën me gjithë, tamon, me qenë shkencë, me qenë fakte që qëndrojnë, se mos harani këto fakte mund të jenë të nevojshme edhe për diskutim ndërkombëtar, mund të përfundojnë arbitrar, mund të përfundojnë dikun tjetër, nuk guxoj me bajgare, pra, unë nuk kërkoj bëj ty në improvizim, edhe besoj që ata janë vetëdijshëm që suksesi i Kosovës shumë varet nga gjetrat e tyre. Kishit vizitën e parë, pra ashtu edhe si shpritet në Shqipëri, kryeministri Edi Rama po ashtu foli për çështjen e demarkacionit. Ai tha se ju duhet ndani nga pozicioni i tij opozitar, pra juaj opozitar, citati drejt për drejt, ashtu si kundër, sërish po citoj, unë do të dëshiroja që të mos shikoja kryeministrin e djeridjeshëm të Kosovës të shkonte tek një pozicion opozitar në raport me një çështje për cilën ai ka qenë dakord dhe madje ka fajsuar pozitën e djeridjeshme. Bukur e drejt për drejt kjo deklaratë në konferencë përshtypje e zotit Rama. Po pse jo? Unë s'kam gjë kundër. Është pikpamja e zotit kryeminist Edi Rama, s'pare e falenderoj për një angazhim aq serioz gjatë vizitës, takime pune, përgatitet që bëhen për mbledhjen e qeverisë, mbledhjet e qeverive të përbashkëta. Vitin e Shkënderbeut një agjendë kredibile, ndërsa këtu ndaj mendime ndryshme. Unë, zoti Rama, ndaj edhe me tjerë mendime ndryshme, edhe në Kosovë, nuk është diçka tragjike, po besoj. Nuk është ashtu si staj, është pozicion opozitar, pra se i bie që nuk ka qenë shumë serioz. Unë isha taj në shpe, unë shkova atje me lujt ping-pong me deklarata, a ishte një koqiri, e vlëshoj mi thonë ato, ke mendime ndara, pra nuk mendojmë njajtë. Nuk besoj që është... Nuk e prisnit se do të flicëte për atë? Nuk ka qenë diçka që keni para pare? Unë i kom dëgju këto që 2 vjetë, e gjysh bile. Edhe nga zoti Rama? Po nga gjithë i kom dëgju. Po, shqyqo nuk ka tragedi me pas mendime ndara. Unë kam mendim ndarë me plot njerëz për këtë temë. Nuk e ndaj njëtin mendim. Sa ishim të vizat, kur do të kemi liberalizimin e vizave? Jemi në proces, nuk ka me shku larg. Datës do jepni? Nuk ka me shku larg. Tash për ju të regoj disa angazhime që sot ka ndodhe një punë e mirë në këtë drejtim, po jemi në proces, nuk ka me shku larg. Pra unë presh që me fundin e vitit, me u dit kur mund në shkon vendimi më marë ose në fund të viti, ose me njëherë në fillim, po nuk ka me ikë shumë larg data e nisjes kur hynë fuqi kjo. Që i bie mas largu rreth 6 muaj, nëse po thoni fundi vitit ose fillimi i vitit tjetër. Nëse shiqo, marrja e vendimit edhe hyrja në fuqi e vendimit janë 2 momente. Pra Komisioni Evropian edhe vendet veçeveç bin dakord, edhe kur kanë ra për Shërbinë ose për Shqipërinë e kanë qitë një datë. Kanë thënë nga filan data e aplikojmë. Kështu që janë disa punë që duhet me i bo Kosova, dhe është duke i bo, është një listë e detyrave, që nuk janë veç demarkacioni, beshani. Ata kanë thënë 2, krimi organizuar dhe korupcioni dhe demarkacioni. Rendi dhe ligji, në total, rekordi në luftën kundër korupcionit nivelit lartë edhe krimit, që është një kriter, si pas të është. Këta e kanë fokusin kryesor, demarkacioni po ashtu është kusht, mirë po mos harani, unë këtë punë që bojmë me komisione, e konsideraj punë për zgjidhjet problemit. Pra unë që kam lënë pezull, Kosova, në ato që ka kapacitet, se 2/3 që kemë, është mashtrim me i thonë dikuj që e votojmë këte me 2/3. Edhe se kom marrë këtë rrugë. Nga dita një kom thonë, nuk ka 2/3 Kosova për këtë version, jemi ndamë në vleshim të kësaj marrëveshje, unë i takoj atyne që i menoj që o gabim, jemi duke e gjithë vërtetën. Pra kjo nuk është sukses i Kosovës, që ka ndodhe që do të realizohet ma tutje. Shumë shpejt do të themi me çështje tjera pas një bloku reklamash, qëndrojmë ne.
në një mujorin e nisjes së punës së qeverisë Haradinaj, sot ekskluzivisht në Rubikon është kryeministri i kësaj qeverie, pra zoti Ramush Haradinaj. Zoti Haradinaj u përballet më njëherë edhe me një protestë të ish kolegëve tuaj luftëtar, veteranet e UÇK-s, dhe premtuat që do të zgjidhet shumë shpejt çështja e marrjes së pensioneve, por keni kërkuar dinamik edhe për verifikimin e listave, listë që është vlerësuar e fryer tepërmi e veteranëve. Janë dy tema, një është kërkesat e veteranëve dhe një është veprimi i prokurorisë në hetim të keqpërdorimeve ose të shkeljeve ligjore me rastin e aplikimit edhe të ndërtimit listave të veteranëve. Sa përket pjesës parë protestues ishin gabim, kolegët e mi. Po kishin anë adresë gabume, na kem kry pjesën tonë. Qeveria ka kry, ka bëjë çdo gjë që duhet, ka nda çka parashihet, edhe për rehabilitim, edhe për proteza që ishin kohë në pritje. Parat për veteranët janë ndame, janë për paga aty në që është dhënë pe gushtit, kur gjë veç për Bajram ja u kanë dhënë 50 euro, gjëja për festë, edhe kaq. Ne kriti kem kry punë, ato në parlament. Pra drejsh është e gabume, s'ka lip të qeveria, është një veteran edhe ja u thash atë ti, thira mërën, thash, po më dogo, thash, e keni huq adresën, thash, këtu s'keni punë. Edhe vërtit e kanë huq, se veç si kanë përqirë, ja lajme, ta që janë rrjedha, se ka qenë në direkt takimi i qeverisë në televizion, vendimet janë publike, çdo gjë marrë në kohë. Edhe mu duk shumë palidhje veprimi ty, edhe ju thash, të keni me të ngajshë, po më dogo, se këtu s'keni qa libri për këtë temë, nëse keni tema tjera, urnani. Në fakt e ka një temë që ja vlen, nuk është ngrit komisioni për vlerësim të invaliditetit. Edhe ekziston rreziku që disa që kanë apliku për invalid, në rast të mos vërtetimit të shkallës invaliditetit, ata janë as veteranët, që është një gabim që duhet me zgjedhë dhe nuk e di pse ka ndodhur kështu. Një temë tjetër që lidhet me veteranët është kategorizimi. Është avancuar bazë ligjore për kategorizim, po shumë e paqartë është gjendja tani, edhe unë jam duke hynë temë, sa ende s'ka mujt krejt me çdo temë, si thot populli me ja gjeti laqin, por jam aty, ndërsa sa i përket prokurorisë, si që në ka diçka në Kosovë që duhet mu kthjell një herë për gjithmonë këtë vend. A besoni se është të fryrë lista shumë? Nuk hiç më intereson ajo pjesë, për shembull çtash, hiç po më intereson ajo pjesë, se tjetër kush ka mi gjeta është asosht edhe sa. Po diçka duhet më ndryshuar në këtë vend. Nuk mund me zgjat procedurat në pakufi. Në këti rast e ligjore, shiqani që shbremundet me zgjat një rast 10 vjet. Hetim që hetim, etap që etap, një seancë sot, një seancë më 6 mujve, shiqani, unë nuk ndërhy në epilogun e peshore, s'ka thot gjyqësia, thot mira, keqa, fajtor, ajo fajtor. Po unë e kom për obligim me ju në efikasitet. Dinamik. Dinamik, menaxhim vëlla jam. Edhe këto për ju thëmë gjithve, edhe nëse ka kritika, e kështë kuptim 5 pare se do. Pra duhet ngritur kapacitetet që tua nuk në gjyqtarëve dhe prokurorëve. Letë kalzonaj ku i ka problemet, a i letë thot, zotni, qka i bon qeveria, qka i detyrat e mija, që a i mos me pas probleme. Ama dhe nuk mundet të krukush me majtë vjerë mu të njetën, me këto mali. Keni takuar përfaqësuesit e organeve të gjyqësore? Shiqa, unë jam komunikim profesional me gjithë. Të e në qëndrime që i thëmë, edhe këto për i thëmë publikisht, edhe për ja thëmë gjithve, shiqani, gjojet vërtetën, në basë ligjit, po aspekti kohor të obligon. Nuk ka në botë kësi logike të gjyqësisë, a dini që ka rastën është a fej 2 mite si s'ka në epilog, ose situata që presin epilog gjyqësor për jetë. Si do të ndikoni ju, pra, që përshpejtohet këtë proces? Shiqa, ekzistojnë krejt mekanizmat. Krejt mekanizmat pa u përzi se ne jem ndam pushtete. Jem ndam pushtete, po mos hara aspektin menaxherial, funksional, budget, performance, politikë kadrovike, plot aspekte tjera, janë kompetencë jona, e qeverisë, e ekzekutivit. Edhe une kur e ballafaqoj ato me diçka, edhe ai më ballafaqo mu. Për shembull, imagjinoni ti, ne i kem da këshillit gjyqësor, këshillit prokurorial, buxhetin që kanë kërku. Edhe është hera parë në historinë e marrëdhënieve ekzekutiv këto institucione që kjo ka ndodhur. Kur deri sot që u kishin da. E thanë ata vetë prezent. Të tash kjo i bie se s'kanë çka ankuar. Jo, kanë çka ankuar, gjithë kanë me pas. Edhe ton jetën kemu anku se diçka s'është në rregull. Amo nuk mund me bë kompromis.
si me thonë, pa fate, nuk mund me jetu pa fate, gjithçka ka fat, gjithçka ka kohë, gjithçka ka dinamik, performanca. Unë për shembull çka ju sugjeroj gjithëve, edhe në Këshillin Gjyqësor, edhe në Këshillin Prokurorial, edhe Prokurori i Shtetit, edhe policia, të paktën dil me listë një herë lavdoj një 20 që e kanë kryer punën mirë publikisht. Thuaj që ta i kanë zgjedhur kaq raste. Edhe mos pas që instrument tjetër me ndeshku dikon, lexoja vera emrat në publik, si përpara ju ka marrë njerëzve, më jau publiku listën që se ke pagu rrymen. Ose se ke bëu këto. Fushan veço. Bonja brekshtu mos pa instrument tjetër që të shto. Zoti kryeminist, do shkojmë edhe ne me dinamik pak më të përshpejtuar për shkak të agjendës që më keni thënë se e keni. I bët edhe dy çështje tjera, pra e shkarkuat Agjencinë e Akreditimit për institucionet e larta të arsimit. Nuk u dha shpjegim. Çka ndodhi? Madje u kritikuat për këtë. Mirë është që kritikohet kjo, po besoj tonë që ju intereson kjo temë e dinë që ka qenë veprimi domosdoshëm. Pse? Gjendja në arsimin e lartë nuk është e mirë. Por është thënë se ka pësuar ndryshim pozitiv, sidomos viteve të fundit dhe me këtë agjenci. Si që rreno krejt. Kamuflazh është, ka thojnë, mëni se gjendjen e ke mizerje, që ka ndodhë, nuk është ashtu. Dhe do të përmirësohet, thënë ju, me ndryshimet? Si që do të luftojmë i përmirësu. Jo në gjendje mi shkaku 100 hera këtë agjencije, në agjenci, edhe këta që vine, tjere, desat merë dojtim dika. Po nuk është ashtu, unë s'kom dasht me hy në kësi debati, se nuk është detyra jeme. Kush ju bindi që duhet të bëni? Këtu bërë po jetoj adjetik që sa vjetë, unë e di që atë ndohë në Kosovë. Edhe ju e dini, edhe këtë e dini, që këtë janë. Ka qenë subjekti i diskutimeve, i aferave, i problemeve. Ka pasur korupcion? Shi që ka dhe raste ligjore të ngritura, ka plot probleme, po nuk është detyra jema jo tash në këtë rast, sa që po ju thëmë që o kone nevojshme, ma në men, edhe duhet mi quni parashi që s'ka për jetë pa ndëshku. Ka më këpu dikon kja, aty nuk thëmë që se cili është gabim, ose se cili va merit, as nuk e menoj ashtu. Por edhe me siguri ka një është korekt, edhe hisë po predikoj cili o ma cili. Ama vërtet do gjana janë kështu në Kosovë, unë e di që ka, si me thonë, gjykime të ndryshme, po pes pare që do, edhe ka me ndohë prap, edhe ata që i qeshim, nëse vërtet logikat janë qëfare kemë dëgju që i kanë shku në kalunë, që nuk janë mira, o bo një farë, që me thonë, regullit e në Kosovë. Ki pare, ki njohje politike, shkon në shpital, hinë paren, nuk je qash urgenti, pacient. Aj që shumë urgent, që tu i dek, është bovakia pa fare, fa të gjosh, ma i desë së ty. Si që, nuk jam unë e kunder, si që kem njës me pare. Edhe nash i ka VIP, autoritet, e këj në regu. Le që kanë privat lo, mos e sa vendin bile fukarasa ati tjetit me dek. Logika është e njëjtë në shumë aspekte, si që na kemi biznismen të fort, kemi taksa pagus fort. Unë kom që ku rritë edhe ma shumë ata. Po jënë do situata të ligje, të do sene që jënë barabat me tjerë. Edhe rasti edhe i programeve, akreditimit, nuk bënë preashtim burë. është kjo gjendje. Edhe une, para do t'i thash që nuk është në regull me dek dikush, që bovakia dhe që kjo që është i Zoti, nuk kish dek me alëshu rendin ati që në zërë. Shkon dikush i smut, shkon një fokara, vjen për i provincë, shkon me ata, haj nuk din ka me, se, a di shka hekaj? Shkoj une me pacientin që e në gja, me një erinaj. Kryet punë. Dhe du të me u këthjel një herna, dhe du të me mëri dikon, nuk janë të gjana personale, nëse ata që janë konantare, kanë marë personale, janë gabim. Ose kishte reagime publike. Si që janë gabim. Ata du të gjykojnë fenomenin, du t'ja afin mundësin, une nuk po hamë që do të ndryshojmë, këso unë s'me e këputi si nxirin. Se të kishtë tërgu hakat e këput. Po kaj hak, s'ka qare pa marrë dhejtim këtë vend. A filloj shkapja shtetit, me shkjo lidhët edhe me atë se keni folur për rreth 10 vjetë shkapje shtetit dhe u akuzuat që u bët me PDK me ata që i keni akuzuar për kapje shtetit? Si qa, tashti, kjo është një proces, unë ju thash, çdo gjë është proces. Po nuk kom shku aty me amnistu çfarë do kafje, ose me përkra çfarë do kafje. Ka plot punë që as opinioni se ka në tavolinë, as kurkush, sot ka punë tillë që është jashtë opinionit, me gjithë akterët e rendit dhe të ligjit, vendor dhe ndërkombëtar, janë takime që non-stop janë, është Kosova s'është më e njëjtë.
nëse këta mujë me ju thonë, nuk është Kosova e një që kemi jetu në ta deri para do dite. Kjo është tjetër Kosovë. Nuk duhet me gabun veprime, me qëllim të mirë, po me gabun hapan veprime. Jam interesum, ka njerëz të motivuar brenda sistemit Kosovës, besoni, ka njerëz vullnetshëm, ka ekspertizë, ka Kosova njerëz. Po qëllimi është të japim një drejtim të sigurt, po dinamika që kem humbur shumë kohë, pas kem tepër kohë. Ka filluar me ju. Shiqa, nuk unë s'po foli hiç, puna do të tregon është e vërtet ajo, po nuk ka marrë aty me amnistu, edhe s'ka marrë aty me përkra veprime të tilla. Ju kanë akuzuar opozita se po i shmangën i kuvendit? Ja, vetëm një herë e kam vë, edhe për këta që jam peshman, edhe menoj që s'është nderin e opozitës, menoj që kanë gabu, kanë humbur nderin e vet. Unë jam havit në Albinin e në Avdullahin, që ja kanë leju vetes ata, edhe për ju të rëgoj qysh. Kom shku në seancë, unë s'kom qu program, se kom desh me incizu gjende, unë kom qu vizion programore, dana programore, shumë modeste, se kom ditë që pa incizu gjende, s'po i bërë program, edhe është praktik këtë në botën. Që ja për shumë me veti, këtë program e ka parlamentit tash. Ja, kjo është programi i qeverisë venit. Halasim kanë thirrë me diskutu për këta. Ja kom qu, mërna javës ja kom qu. Ata kanë insistu me vazhdu debatin për ditën e zgjedhjes qeverisë gjaja për programin. Unë e kom lyp debat, kom desh mu debatu, kanë kërku mu anullu debati, me kalu në vot, që me nëzon në befasi që janë lista serbe. Shiqa. Ditën e votimit. Se kom kërku debatin me i prit, ata se kem pas instrumenta tjera me i prit, nëse po mvyni një grup parlamentar, një pauz, ka plot instrumenta ka parlamenti. Kom kërku debat, se kom pas dëshirë me u fol, me një populli, me një na, debatim në manë e mu. Është i nevojshëm për mu veni. Kanë kërku, jo, o votu kunder debatit. Në parlament, edhe ajin që shtojke, edhe mas jo votu, me ma marrë mu kohën e qmu, me ditëve të parat, punës, me këtë ato probleme që i ka veni, për një farë, kom shku një herë në seancë, kom shku dhe në halë. 40 vete kanë kërku seancën, 23 kanë pasë seancë. Mu ka do shumë e paftyrë, kryetari qeverishme, këtë ato punë. Ata që e kanë lypë që në aty, se 40 e kanë shku 23 seancë, me shku me hubë kohë me ta. Edhe nuk menoj që kanë pasë drejt, as LDK-ja, që kanë vepru ashtu, as vetë vendosja. Dhe së do të s'po i kënjës, do t'i kënjës një herë. Unë kom shkut nesëmen. Kom shkut nesëmen. Edhe për çdo temë që më kërkon parlamenti, jam aty. E vetë një gjë që ju kom lutë. Ju lutëm, kohë është e smume, kemi hubë shumë kohë. Vetë a mundi me i fuzionu temat, a mundi me i pru një mas një në kohën, mas më shku shtash një herë, mas ditë një herë, se nështë edhe shqyqoni du të punu. Une hanë kom gjithë ditën, hanë kërë, ndohë që s'ka dhe në 3. 7 gjysh janë ishim punës, punohet ati. Nuk është që po du më ju ikë, ama veç ta kini seriosisht që po dani. Unë kom qu programin, s'jam i thirun. Kem qu ligjet, për shamull ligjin për bugjetin, s'jam i thirun parlament. Ma mirë është grupet parlamentare, opozitare, me onë, bjene bugjetin ta diskutojmë. Se kanë me veterantë, ose bjene këta. Dhe onë, këtë strategjia legislative ka shkuta ta, në ju kem qu material. Kam edhe shumë qështje, po përshka kohës suaj, pra vetëm edhe një që paralajmërohen fillim bisedimet me Serbinë, si qasja, si dinamika, si përfundimi. Qëni, presidenti venit e siguron një farë vazhdimshije të një dialogu që ka egzistu. E cili është abuziv dhe cili ka humbë përbajtje. Po është një farë vazhdimshije në emër të Kosovës. Një dialog për atë fazën finale që po paralajmërohet është tjetër. Ky dialog du të me qenë i popullit, i venit, nuk mund me qenë veç i elitës politike, se ndryshe do të kemë probleme serioze. Për me shku një rrugë sa ma qëndrushme, kemi dakordim, edhe me presidentin, edhe me kryeparlamentarin, që me përdorë formulën e ditë në qysh, me u përgadit një platformë për këtë dialog, do të përgadit qeveria, atë konsultohem me ekspertet në zyret presidentit, gjithkun, ata që dinë me kondivu vëjta, do të mjaqu parlamentit këtë platformë. Parlamentit do të me diskutu edhe me vlerësukte, por e mënyra me përfshi këtë vendin është, fillimisht me i dhonë parlamentit autoritetin e vetë që e ka për këtë temë, pra me a dërgu parlamentit një platformë, me qëllime, me kufi, të asajt në çka supozohet me hy, dialogu alternativ nuk ka, edhe pse e dim të kalumën, edhe i dim kundërshtit ose armisit e sotme, prap jemi në interes një dialogu.
Kur duhet përfundoj? Kur do të ketë Kosova ujtë se nuk e bë? Shiqo, nuk po qeshim na këto data se është pak të ndishme caktimi i kësaj date, për shkak se na mas pari du ta kemi një vizion çka dojmë. Është mirë këtë vizion Të na një Serbia. Jo, ka edhe diçka këtu mos u gut. Mas pari ende na s'kem definu kush jem për dialog. Çem ka dojmë në dialog. Na duhet me pastru çka po dojmë, jo me ardh dikush me na bëj fashu në parlament me marrëveshje, si është rrezik ajo. Unë ashtu nuk du me punu, edhe nuk punoj ashtu, edhe nuk përkraj ashtu, edhe vota jame ka me konë jo, për çfarë do teme, në të cilën nuk o respektu një praktikë që është demokratike në vend. Edhe ka me votu jo, edhe si qeveri në këtë rast. Edhe për këtë arsye duhet me i qitë tonë qëndrushëm. Pra, qeveria, me ekspertizën që ka vendi, zyra e presidentit, parlamentit. Mirë po, edhe kur e kem na këtë platformë, na do të me anticipu diçka, do të me shku të mish tonë, me anticipu, me thonë, kjo qëllimi ynë për dialog, këta po dojmë emri, kjo na vynë për juve, jo veç me na thirë atje, edhe me na tregu dikush tjetër, do të me anticipu. Roli Amerikanëve është i pashmangshëm, na s'muj me vazhdu në dialog kus është Amerika në tavolinë. O rrezik me vazhdu kështu, ka degradim procesit, mirë është me i qartësu dosenet, pra njëna nga kritere duhet jetë prezenca Amerikës, pra edhe kjo platforma duhet të parashe. Edhe pastaj vendosim një afat kohor, qëllimin ku, për shembull, çka dojmë emri, këto janë pjesë që duhet me i bosh bashku. Mirë po, presidenti vazhdon këtë vazhdimshi, pra është vazhdimshi e dialogut paraprak. Derisa sa rrihet kjo platforma re. E përfaqëson Kosovën, mirë po për fazën që po hymë, duhet me shku një formulë që është e qëndrueshme, e cila buron nga parlamenti, edhe të cilën pastaj i mandatum presidenti ose kush do që është për Kosovës, që në këtë ashtë do të kom vështirë me marrë shumë rol, se e shoh se kom shumë punë shpis, po kush do që e përfaqëson Kosovën, si rasti ynë që është presidenti, pse jo, ama duhet me koni mandatum për i parlamentit. Faleminderit shumë, zoti kryeministër, për këtë intervistë. Natyrisht, siç e thash, na kanë mbetur shumë tema, çështje, por shpresojmë që kemi një shëndetësi në shpejt. Vje mirë adetik që patëm këtë mundësi edhe ri hapur gjithnjë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ky emision mbështetet nga Birapea, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Perutnina Ptuj.